analizat se si do të ndikojë lufta në ekonominë e Rusisë janë të ndryshme. Në fillim, sanksionet ndërkombëtare bën që rubla të bjerë ndjeshëm dhe inflacioni filloi të rritet në vend. Por rubla rikuperoi vlerën e saj dhe vet presidenti rus, Vladimir Putin, pretendoi se sanksionet perëndimore kishin dështuar. Raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar disa javë më parë vërtetoi këtë rënje të zbutur në Rusi. Analiza vlerësoi se produkti i brendshëm i Rusisë për vitin 2022 nuk do të bjerë aq shumë sa tregonin parashikimet, nëse më parë rënja e PPP-s ruse ishte 8.5%, tani ajo qëndron në 6%, një shifër që ka habitur shumë. Duke parashikuar vitin 2023, raporti i FMN-s vlerëson se ekonomia e Rusisë do të tkurret vetëm me 3.5%, por disa ekspertë besojnë se në vitin 2023 ekonomia e Moskës do të vuajë pasojat të mëdha. Jan Bremer, presidenti i Eurasia Group, shpjegoi për CNBC se sanksionet do të shkaktojnë një ikje truri nga Rusia e cila do të ndikojë në produktivitetin e përgjithshëm, do të zvogëlojë inovacionin dhe do të ndikojë në besimin e ekonomisë, duke reduktuar investimet dhe kursimet. Por lajmi i keq për Kremlinin vjen nga një studim i Universitetit Yale. Ky studim analizoi të dhënat për konsumin, tregtinë dhe eksportet e vendit dhe shpjegoi se ata që argumentojnë se ekonomia e Rusisë është rimëkëmbur, nuk bazohen në fakte. Faktet janë se me çdo mas dhe në çdo nivel, ekonomia ruse po rikundet. Pse? Sipas analizës, më shumë se 1000 kompani globale po largohen nga Rusia, gjë që po paralizon në mënyrë katastrofike ekonominë e vendit. Si rezultati të rreqjes së korporatave, Rusia ka humbur kompaninë që përfaqësoi rreth 40% të PPP-së së saj, duke përmbysur pothuajse të 3 dekadat e investimeve të huaja dhe duke mbështetur një largim të njëkohshëm të papar të kapitalit dhe popullsisë në një eksod masiv të bazës ekonomike të Rusisë. Thot Universiteti i Yale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.